Është mesi natës dhe një ekip vullnetarësh jaziti hyn vjedhurazi në kampin e refugjatëve Al-Hol në verilindje të Sirisë për të liruar vajza dhe gra jaziti të njohura si Sabajas, të mbajtur aty si sklave seksuale nga mbështetësit e ISIS-it. Pas rënjes së shtetit islamik, kampi u bë i njohur për shtrejimin e mbështetësve, por edhe të viktimave të ISIS-it. Duke folur përmes një përkthyesi, regjizori Hogir Hirori thot se shkoi në zonën e rrezikshme për të filmuar dokumentarin e tij, i armatosur me armë dhe kamera. Një nga gjërat më të vështira në procesin e përpjekjeve për të gjetur vajzat është se ISIS-i ndryshon vendodhjen e tyre gjatë gjithë kohës. Hirori, një etnik kurd që u aratis në Suedi, thot se gjetja e këtyre grave do të ishte pamundur, po të mos kishte qenë për gra të tjera mes tyre ish sklave, të cilat guxuan të ktheheshin përsëri në kamp për të ndihmuar ato që kishin ngelur pas. Dokumentari Sabaja tregon vajzat e liruara me foshnjë dhe fëmijë të lindur me rëmbyesit e tyre. Fillimisht shumë vajza kanë frikë se familjet e tyre nuk do t'i mirëpresin përsëri. Por Hirori thot se me ndihmën e vullnetarëve, shumë nga këto gra të traumatizuara ngadalë marrin veten dhe gjejnë motiv duke shpëtuar vajza të tjera. Në dokumentarin Writing with Fire, 32 vjeçaria Mera është gazetare me Kabar Laharia, e vetmja gazete drejtuar nga gratë në provincën indiane Uttar Pradesh. Regjizorët Rintu Thomas dhe Sushmit Ghosh të dokumentarit Writing with Fire shpjegojnë se si gratë dalit sfidojnë sistemin e ashpër të kastave në Indi. Për një burrë të një shtrese të lartë në Indi, gratë dalit janë ato që zakonisht pastrojnë tualetet e tyre, por kur përballen me pamjen e një gruaje me celular në dorë që u bën pyetje, nuk din çfarë të thonë, mbeten gojë hapur. Dokumentari tregon këto gra që u bëjnë burrave në pozicione të larta pyetje të vështira lidhur me përdhunimin, korrupsionin dhe shtypjen e pakicave. Disa kanë vetëm arsimin bazë, ndërsa të tjerat kanë studiuar gazetari. Shumë janë nëna dhe gra. Mera për shembull ka menaxhuar familjen e saj që nga mosha 14 vjeçare. Regjizorët thonë se me gjithë sistemin patriarkal në Indi, në Uttar Pradesh këto gra gëzojnë mbështetjen e burrave dhe baballarëve të tyre. Ato mbajnë familjen duke punuar shumë. Kjo është rutina e tyre e përditshme. Marrin trenin për disa orë dhe pastaj një autobus, një biciklet dhe më pas ecin për rreth 2 apo 3 orë për të arritur në një fshat që nuk ekziston në hartë. Vetë udhëtimi mund të shkatërrojë. Të armatosura me kamerat e celularëve të tyre, këto gra ka përsejnë kufit. Ato janë komanduse, të guximshme, konkurente. Kabar Laharia, platforma digitale e lajmeve të krijuara nga këto gra, krenohet me 150 milion ndjekës deri tani, ndërsa numri i tyre vetëm rritet.